Kosova e lirë. Ju flet Kosova e lirë. Në 4 janar 1999, mbi hapësirën tonë do të filloj të shpërndahet zëri ynë autentik informativ. Radio Kosova e Lirë do të jetë zëdhënës i fuqishëm i luftës sonë qlirimtar. Ky zë do të jetë zëri si vërtetës, zëri i luftës së drejtë për liri. Kush je ti që flet nga hamali, nga nën tonë? Djal pas djali Ti e kje kastrioti Ti e gjok si mali Hamzes Ti e kur kuqi barotit Qok halal tyqini nanës Ti që të rët kushtrim lirie Ti që i ktheve në grotësin votës Ti që shkrur pa qelat dje Ti busqeshja e Kosovës Njoftojmë popullatën dhe bashkëluftëtarët e zonëve tjera se ushtarët e zonës operative të Dukaqinit do t'i kryjnë detyrat e shtabit përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe do t'a bëjnë realitet qlirimin e Kosovës. Njëkohësisht i bëjmë dije bashkëluftëtarët kudo që janë se lufta për liri për qlirimin e Kosovës i obligon të gjithë. Zjarë hekur mbi të shun që të fshinë nga Vitet shkojnë, stiret ndrohën Vinë janarët, bore e bardë Ti do t'jesh Kosovë e lirë Lis i madh mes lisa shtralë Ti e kje kastrioti, ti e gjokë si mali Hamzes, ti e kullë fuqi barotit qokë, halal tyqini nanës. Ti që të rët kushtrim lirie, ti që i ktheve në grotësin votrës, ti që shkrur pa qelat dje, ti busqeshja e Kosovës. Pjekjet e ushtrisë qlirimtare të Kosovës për të mbrojtur popullsinë civile në këtë fazë vendimtare të luftës sonë qlirimtare janë mbi njerëzore. Me gjithë dhëmbjet që po përjeton populli ynë në këto çaste, fitoria afërt padyshim do të jetë jonë. Ti e kje kastrioti, ti e gjokë si mali Hamzes, ti e kullë fuqi barotit qokë, halal tyqini nanës. Ti që të rët kushtrim lirie, ti që i ktheve në grotësin votrës, ti që shkrur pa qelat dje, ti busqeshja e Kosovës.